Jemi rikthyer drejt përse drejt i miq në pjesën e dytë të Lindon. Do të ndalemi në një temë delikate, në fakt, siç është ajo e menaxhimit të divorcit, sigurisht pasojave të divorcit që kanë të bëjnë gjithmonë në thelb në barrën e kur sigurisht sidomos kur është për fëmijët, pra mbarën financiare të bashortëve, problematika që lindin sigurisht me pronën dhe me ato çfarë kanë, pra banesat kryesisht si ndahen, si menaxhohen. Kemi marrë spundur nga një histori që vjen nga Berati, është një zonjë 54 vjeçe, e cila na ka dërguar edhe një letër, ndoshta pak më vonë do ta kemi edhe në telefon, por ka një problematikë që sigurisht ne do ta marrim si pikë referimi për të parë problematika që lindin. Është ndarë, ka sigurisht problemet me ish bashkëshortin, cilave ne nuk kemi pse i hymë në aspektin e pretendimeve që ka për trajtimin psikologjik, dhunën psikologjike etj etj, por për një fakt tjetër, pra banesën që gjykata i ka lënë në përdorim zonjës bashkë me fëmijët, bashkëshorti e ka shitur. Tani, se si janë aspektet ligjore, si menaxhohen këto raste, ne do të mundohemi të diskutojmë e të japim pak shpjegime drejt sigurisht edhe një problemi tjetër, sepse baballarët kur ndahen, sigurisht në pak të disa statistika që un kam parë dje, rezulton se në 70% të rasteve nuk zbatojnë detyrimet, pra nuk respektojnë detyrimet që ka vendosur gjykata, qoftë ato financiare, qoftë edhe të banesave nëse i quajmë kështu. Për të diskutuar këto kemi avokatën, mikën tonë, në studion tonë, gjithmonë vjen dhe na jep shpjegime shumë të vlefshme, Vjollca Pustina. Mirëse erdhe, Pustina, faleminderit që pranuat ftesën. Mirëse u gjeta dhe unë kam respekt për emisionin tuaj. Në fakt, sigurisht, unë ja u shpjegova pak a shumë para se të bisedonim historinë e zonjës nga Berati, është unë nuk do të jap emrat për shkak të respektit edhe ndaj zonjës, por edhe ndaj zotërisë, sepse ne mund ta paragjykojmë pa pasur të gjitha argumentet. Por pyetjen po e bëj direkte. Ajo pretendon se i kanë bashkëshorti ka shitur shtëpinë ndërkohë që ajo ka në përdorim. Është procedurë e pranuar nga sistemi, nga gjykata? Tani, në fakt, kur të flasësh për çështje civile, nuk po diskutoj për çështje penale, por për çështje civile, pa pasur letrat, ne nuk mund të jemi shumë saktë në shpjegime. Megjithatë, fakti që shumë çifte divorcohen dhe nuk janë të qartë edhe për pronën, njëkohësisht edhe për detyrimet ose për drejtat që kanë, është bërë një çik problematike. Në rastin konkret, ne kemi zonjën telefon avokate, ndoshta na jap një ndihmë për të kuptuar më qartë, pra se si është vendimi i gjykatës që ju ta interpretoni. Alo, zonjë, përshëndetje. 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 Faleminderit. Faleminderit juve. Atëherë, ju thoni në letrë, se ne e pam letrën e diskutuam me avokatën, thoni që shtëpia me vendim gjykate ju është dhënë në përdorim dhe bashkëshorti juaj, ish bashkëshorti, e ka shitur pa ju duke shkelur vendimin e gjykatës. Çfarë vendimi ka dhënë gjykata? Si është shtëpia në përdorim? Nuk e di nëse avokatja ka diçka për t'u sqaruar. E ka të paracaktuar faktikisht kodi i familjes, po ta dëgjoj zonjën edhe po mund t'jap mbijat përgjithshme mendimin tim. Po. Atëherë, zonja avokate, përshëndetje. Përshëndetje. Ju falenderoj. Në datën 8 nëntor 2018, vendimi i gjykatës shkallëftar Berat me fëtikave të tjera për banesën e kalon të lërë në përdorim të përkoshën padicës dërë në pjesinë në pasenit. Se një e 3 djenë, 7-9 vjetë, 5-9 vjetë dhe 3-9 vjetë në atë kohë, i alën të 4 mua. Ka në i një ndonë që ajë duke qenë avokat të ka gjithë të zëndunë nuk kanë qenë e pakër ka shkuar në avokat, duke mos patër mundësi e telemike, pas shmarrë që dy vërdrave të mbrojtës, nuk kam dashu të adëmkoj që dhe ishë bashkëshokin dhe babane të rëzimëve, kam kërkuar që të që kështë ta të rëzim, duke qenë një situatë të të rëvështirë në familje, kam në ndirë të ajë dhe të shukatë në të nëzorë dhe nuk dhe në shqitë të këtë problemë. Zoj, gjukata, për sa koja u ka lënë në përdorim banesën? Në basë të nërët 1953, të kodit familjes që duhet në shtë dhejnë që atë arinin të mëllët më shumë malore. E këtu është valorizim në ndërjën, të në ndim dhe të lakë në avokatën, që në ka dherë
edhe dukata dhe me tem që ai ka rupi të kryer një vetrim të tjë. Pra, ju me ndoni se ka ndikuar që t'jepe një vendim për përdorim për koshëm të banesës tuaj? Ky është pretendimi që keni? Pa një nuk kam, nuk jam të mësuntjer një asë një avokat duke në shkatur dhe shumë si se a ju ka një ojë, në të tonë në është vetë avokat. Duke tati edhe në procedon të të penale, që dënuar për rajë në tani, në një person, ju tasë që në qëdim të dusezët. Ok, sepse kjo historia e qështis profesionit që nërëci avokat është një qështi që duhet t'ja adresojmë dhe unë po e marë si angazhim që letrën tuaj që më keni dërguar t'ja adresojmë Ministrisë së Drejtësisë apo Dhomës së Avokatëve pra për të parë se qëfar mund të ndërhyjë në rastin konkret. Sa i përket qështis së shpis, sigurisht që ne do t'a diskutojmë këtu. Qërëz në detalë avokatën, në tamë, i me të aktë tushtë, në në martuar në vitin 97. Po. Djalë në masë ka lindër në 24 masë të vitin 98. Po. Da njësën unë bashkë në bashkëshëtën e të një dërë në 3 të vitin 98. E keni në bashkë, e keni pasur në bashkëpronësi? Në malë të 98, është më të këtëna? Po, e keni pasur në bashkëpronësi, pra nuk është se ka qënë në një emër e regjistruar si banesë? Jo, është vetëm në emër në tyja. Është vetëm në emër në tyja, se ty është ka i grave shqiptare, që nuk i mendojnë të pasenja dhe qënë... Mirë, është ndryshuar pak më vonë ligji ku e sankcionon pra që ju tjeni pjesë e dokumentit pronë. Fillimisht njerë për pjesën e fundit, përsa i përket pamërshë sa i ka qeni dënuar, nëse gjykata me vendim nuk e jep që të pezulloj ose të heqi të drejtën në ushtrimit të profesionit, ai mund të vazhdoj profesionin e ti lirëshëm. E dyta, nëse zonja gabimi i qytetarëve shqiptar janë që nuk përfaqësohen në përgjykime, me avokat, nëse nuk kanë mundësi financiare, janë disa zyra të ligjore falas, që janë të afishuar në të gjitha gjykatat e Shqipërisë besoj, të financuara edhe nga Ministria e Drejtësisë, dhe mund të kërkojnë ndihmë dhe të gjitha atje bëhen pa pagesë. Nuk ka asë një loj, nuk është për tjarë qytetarë dhe kur. Pra ne i thash, ne do da interpretojmë problemin në makro. Në vijat përgjithshme. Dhe zonjën, ne do të bashkë me kolegen Denisa Qerma, do da adresojmë edhe të Dhoma Avokatëve, për ta parë rastin nëse meriton trajtim çështja e ish bashortit, dhe Ministria e Drejtësisë nëse ka procedura shkelje, dhe për t'i dhënë asistencën e avokatisë. Po, Patrik, nëse zonja ka ngele pak naqër nga vendimi i gjykatës së shkallës parë, sa i lindë drejta për të ankimuar në gjykatën në një gjykatë më klasi që është gjykata apelit. Pastaj çështja duhet parë me përparësi për vetë faktin sepse prona pretendon zonja është bler në 98-ën. Faktikisht në 97-ën. Duhet shikuar kush ka qenë financusi i kësaj prone, dhe kush ka paguar legët, nga ka artë këj burimi legëve, sepse para 2002-shit, qëfar prona është janë blerë në bashkëpronësi, detyrimisht që duhet bërë pjesimi. Pasaj, në basë 2002-shit, duhet shikohet burimi të ardhurë, kush e blenë këtë pronë. Tani, nëse zonja ka ngele pak naqër, ose përsaj përket pronës, duhet i drejtoheshe gjykatës për pjesim pasurie, direkt. Në të kundërt, nëse gjykata ka dhënë me përdorim të përkohshëm, sepse kodi i familjes e ka të përcaktuar, ajo duhet merrte vendimin e gjykatës, duhet shkonte në hipotekë, ta depozitonte vendimin e gjykatës në hipotekë, për t'i pezulluar, për t'i hequr të drejtën përkohësisht, e keni bërë këtë gjë, zonjë? E keni dërguar në... Në një të një ndërë, e ka që nësë kanë qenë të përkohësia. Duhet ta kishe quar. Dhe pasaj ne fajsojmë gjukatët. Nuk... Atër. Qa?
Janë disa veprime, Patrik, duhet shkosh, nëse me vendim gjukatën, zyrë për mbarimit, të ankosh për... Ok, që ta serëm zonjën dhe do ta adresojmë sigurisht edhe Ministrinë e Drejtësisë për të marrë, për të përfituar këtë asistencën... Edhe të bini kopja të letrave, edhe mund të shofim pa. Dhe sigurisht të shojmë të gjithë dokumentacionin, se duke i parë vetëm kështu, duke folu në përmjet telefonit dhe bazuar në i letër, nuk mund të japim gjukime. Ju adresojmë në institucionin përkatës, pra Ministrinë e Drejtësisë, për të marrë avokat që do t'ju mbështesë falas në gjithë procesin, pra zyra juridike që do t'ju mbështesi, dhe sigurisht për të trajtuar edhe rastin tuaj për gjitha pretendimet që keni në përmjet ankesës që do t'i drejtojmë edhe dhomës avokatëve edhe Ministrisë e Drejtësisë. Faleminderit. Po. Personu që të bërë dhe nëtëm, ka të drejtë në shkëtisë... Zde të në trak në eshërën, dhe të në sumën dhe ditere, a i vetë pra në që dhe ati gjithë, dhe me tëmë, nga daj gjurë në nga të data, në kara në telefonu të tërë, këtë duhet në kristë të dritët, u me tërë në tërë dhe në tërë, në dhe dhe shumë vjetën, dhe të në sumën dhe ditere, nda eshërën. Tani, zonjë, ju jeni për para një personi që, dhe me keni prishur mardhonjet prej disa vjetë, dhe me tënë të kryuara prej disa vjetësh. Faktikisht, ndoshta ardhja e divorcit nuk ka ardhë me mirë kuptim, ka ardhë me konflikte, dhe detyrimisht që, në më thonë, veprimi ati, pa mërshisht se si gjykoj unë ose dikush tjetër, unë them që është i pa drejt, aje ka gjykuar të drejt, unë po ju them edhe njerë, ju keni humbur shanset për t'ju drejtuar si zyrës e regjistrimit pasurive paluqme për t'i dërguar vendimin e gjukatës, që ajtë mos kishte mundësi që të vepronte deri në momentin që ty gjukata do të shprehen prap me vendim deri kur do të mbanje në përdorim atë shtëpi. Me gjitha të ka ende mundësi, pasi që janë të gjitha rrugët, kështu që do t'a përcjellim problematiken, edhe ju i keni drejtuar këtë letër që ma keni drejtuar mua dhe i keni sjetu në studio, i keni drejtuar edhe institucioneve përkatëse, ministris, kryeministrit e me radhë, kështu që ndoshta ata nuk i kanë lexuar, se ndodhë kjo gjë, kështu që ne do t'ja uqojmë edhe njëherë, dhe bëjmë fakt të kryer me gjithë dokumentacionin që ju zotronit, ja u paraqesim institucioneve përkatëse dhe ta trajtojmë çështjen deri në instancat më të mundshme e dashurzoj. Faleminderit, faleminderit dhe ditë mbarë, urojmë vërtet që të zgjidhet. Faleminderit. Faktikisht, Patrik, mëse të ndëpreva, njerëzit nuk e kuptojnë që në momentin që të vjen një fletire në gjukat, kush do të ke dërguar, më thonë, është kultura ju që ti të paraqitesh, për qëfar je thirë të në gjukat, mbarojnë gjyqje, fillon gjyqje, mbarojnë gjyqje... Sa njerëz nuk kanë informacion për këtë gjyra avokate? Por që rëndësi ka mund vje fletirja? Jo, dakord. Dikush njeri ju për 20.000 lekësh për të trokitur një zyre avokatie, për të këshiluar, nuk besoj së është aqë keqë. Edhe merë informacion, po njerëzit fillon gjyqje, mbaron gjyqje në munges, shkon gjukat apelit dhe kërkon pala që bën pa din, shkon gjukat humb të gjitha të drejtat, dhe pasaj në themi u bubu drejtësia. Jo, nuk është faj drejtësis në këtë razë, është edhe i gjithë problematikës që vjenë pikërisht për mos... Mos djenin, ose mos njojnë e ligjit. Kulturën ligjore që kemi ne, si qytetarë. Në disa raste e kemi të tepruar, por në rastet ku na duhet vërtet e kemi problem. E shojmë pak në makro tani problematiken. Sa halë është divorcin këtë vënd për t'i ndarë, për të ndarë në njërë, tani, okej, vjen një momenti kur nuk funksionon. Familia është rruga e vetë me mbetet divorci, dhe kemi këtë problem. Si bëhet në rastet, si vendosët për shpin, si vendosët për elementet financiar, pra si, kush janë ato që ndikojnë? Jo, faktikisht, kur shkon puna deri në divorc, gjukata besoj unë, unë japë bendimin tim personal si avokata, ka qenë shumë e sakt dhe absolutisht, sidomos për fëmijët, absolutisht se shkelen të drejtat e fëmijëve. Detyrimet ushqimore që kam prindrit, i cakton gjukata, supozojmë për një fëmijë 10.000 lekë të reja, nëse prindri, njëri, do më thonë prindri nuk e paguan këtë detyrim, ke të drejt i drejtohesh zyrës për mbarimit. Ta bësh në mënyrë në ekzekutimin vullnetar. Nuk tjetëri nuk përgjigjet dhe me ekzekutim vullnetar, këtë drejt i drejtohë gjukatës.
dhe ai merret i pandehur dhe dënohet nga gjykata. Mirë, po njerëzit nuk i njohin këto procedura. Kështu që statistikat ishin të frikshme, avokate. Njerëzit prindrit që kryesisht baballarët, sepse atyre u ngarkohet barra në përgjithësi financiare, në shumicën e rasteve, në mos gaboj, megjithatë 70% besoj ishte, nuk e respektonin vendimin e gjykatës për të paguar detyrimet që kanë. Pra atë për fëmijët gjithmonë flasim, jo për s'kan edhe kutia vjelin, se ke edhe papun që janë. Sigurisht, pra, ky është një problem. Prindrit, megjithatë, nëse do të drejtohesh zyrës përmbarimit, shtetëror, nuk e privat, ke shtetërorin. Lajmërohesh 2-3 herë, në të kundërt edhe të sekuestrohet, çfarë ke për shembull në banesë për të shlyer pensionin e fëmijëve. Në të kundërt shkon i drejtohet gjykatës penale për të kërkuar që ky person për shkak të mos përmbushjes së detyrimit dyshimor, ai merret i pandehur dhe dënohet, shkon në kalon në përgjegjësi penale dhe besoj se kur ta shohë njeriu ose njëri nga prindrit që nuk ka qenë korrekt me vendimin e gjykatës, i drejtohet burgut pasaj detyrimisht që do bëjë përpjekje për të punuar, por unë mendoj që në momentin që një çift arrin të divorcohet, mirë kuptimi është goxha i rëndësishëm. Sa ndodh kjo? Pak ndodh. Detyrohet gjykata gjithmonë të vendos. Dje faktikisht kam pas një proces gjyqësor në apel. Lëre po ti dëgjosh të dy palët, më thënë bindesh... Që dy palët kanë drejtë. Të dy palët kanë të drejtë. Por, duke qenë se është një në mes, nga njëherë gratë bënë edhe hakmarse. Në gjykatën e shkallës, partë thashë edhe njëherë, nëse personi që nuk ngellet i kënaqur nga vendimi i gjykatës shkallës parë, ka të drejtë i drejtohet edhe gjykatës apelit, dhe në mos këtu diku do të gjejtë të drejtën. Dhe realisht, në gjukatën e shkallës parë, duke qenë se padicja dhe në bashkortja pretendonte që ajo jetonte në Itali, po të gjithë atë rezidencën e kishte për shkak të martesës, sepse i shoqi kishte vite që jetonte, dhe gjukata ishte caktuar vetëm 2 herë në vit për të atakuar fëmijën. Ndërsa gjukata apeli, duke dhe gjuar pretendimet e babajt, me të drejtë ja dha për të atakuar 1 herë në muaj, dhe thot që fëmija, duke qenë se vazhdon të shkollën këtu, ishte i pozicionuar edhe me banes, ke gjyshja, ke nëna e nënës, gjykata vendosi të takon të 1 herë në muaj. I bindet që të shkonte në Itali, fëmija, për të takuar tjëmën. Jo tjëmën, i jati të shkonte në Itali, në një kohë që e jo ma nuk ishte asë shpi, se rezident mund t'jesh në Itali, po mund të mos punosh, dhe mund të mos të kesh të ardhura, ose shpanes. Normal. Që gjykata apelit e vlerësoj jashtë masë sakt, se bëhet fjalë për interesin e lartë fëmijës. Unë mendoj që është mirë kuptimi midis dy palve, është goxha e rëndësishëm kur është fëmija në mes. Mirë po, duke qenë se nxehen të dyja palët. Në fakt, gjithmonë luftë për fëmijën bëhet, avokate. E kemi këtë në... Mendoj. Kemi krijuar, ndoshta, unë kam përshtypjen se është krijuar një perceptim i gabuar që gjithmonë fëmijët nga vendimet gjyqësore në Shqipëri janë lënë nënave. Nuk e di pse është krijuar këtë perceptim. Jo, deri në një farë moshë. Në moshë të mitur, për shembull, është detyrim që e merr nëna, vetëm nëse e braktis. Sepse... Po edhe nëse nuk i ka mundësi të kushtet, nëse nuk do... Jo, ka vendos gjykata. Po, e ka marrë dhe prindit, ke sa të dush, po të hapësht në sistem, shef që ke plot babalar që i ka marrë fëmijët. Po, sepse pash, ka filluar të nëshoj edhe në i familjë, mentaliteti... Jo, se mu po qefi, po të paktën është diçka pozitive që ka një loj barazije në këtë sens. Ke dhe babalar që i insistojnë, sidomos kur kanë fëmijë që janë vajza, dhe nënat janë moshtre, detyrimisht që është analogjike që mos mendosh që ish bashortja do bashkjetoj me dëkit tjetër. Duke qenë se është mes vajz, babalarët insistojnë gjithmonë që ta kenë mën kontrol me vendim gjukate, vajzën ta takojmë nërë të, më thonë, si që cakton gjukata, pak u vizuar. Po gjukata e cakton 4 herë në muaj, në rasin konkret dje unë, ishte vajzë ajo, gjukata ja dha të drejtën 1 herë në muaj për të takuar. Por duhet të keni të qartë që pensioni ushqimor, njëkohësisht edhe të drejtat e takimeve, ankimohen në gjukatë në çdo moment. Në më thënë, ti e ke humbur, ose nuk e ngeli pak kënaqur edhe nga gjukata apelit, ke të drejtë me një kërkesë tjetër, prapë gjukatës shkallës parë
për të ndryshuar vendimin përsa i përket pensionit ushqimor ose përsa i përket ditëve të takimeve. Se me gjithmenë mund të caktojmë në gjykata 100.000 lek për një fëmijë, babajt për shembull, por nëse pas nesër do martohet, do lindë një fëmijë tjetër, duke i provuar gjykatës si unë jam bërë me fëmijë tjetër, i lindë drejta babajt, ndoshta edhe për shkak të kushteve ekonomike, ti ulet pensioni për fëmijën e parë, sepse do të rrojë edhe fëmia e dytë, do të shjetë edhe fëmia e dytë. Po që kam mendimin që nga një herë, ndoshta gratë edhe s'kanë mundësi ekonomike, burrat ndoshta janë edhe më mirë, por nuk na ka hik akoma i mentalitet neve që dëgjoj, nëse unë nuk do ta marr fëmijën gruaj, për shembull, është një hata e madhe. Duhet bëjnë marrveshje që ku është e mira, ke babai ose ke nëna. Do më të bënë një marveshje duke qenë se është interesi i fëmijës në mes, midis dy prinderve. Kur vendosë për kujdestarin në gjukata, qëfar ka si, pra, kush është baza, ose kush janë elementet që e bindin gjukatën, të japin njërit apo tjetit, pra, kush ndikon më shumë? Qëfar janë kushtet ekonomike, sociale, intelektuale, pra, qëfar... Jo, nuk kushtet ekonomike, njëkosisht edhe ka një rol shumë të rëndësishëm dhe psikologu. Më thënë, në divorcet, ndërhyrën psikologu, merët mendimi i fëmijës, sa do i vogël, nuk po them një fëmijë 3 vjeç ose 3 vjeç e gjysë, po fillon, fëmija kupton, 4 vjeç e lartë kupton, dhe merët edhe mendimi i fëmijës, njëkosisht edhe kushtet ekonomike, banesa ku jeton, po në shumë raste, për shumëllë, kur janë moshtë mitur, ja lejnë nënës. Dikur para disa një 2-3 vjetësh, sepse fëmijët kanë një veti që mbajnë mend edhe për kujdesjen, në më thonë, nuk është se nëna është gjithçka, edhe për kujdesjen e babajt. Një djalë jeton të në Itali dhe, më thonë, aq ishte, ma mori fund martesa, pa dinë e bëri bashorti, jetonin të dy burre gru bashkë me djalin, një djalë vetëm kishin. Dhe për interes fëmijës, fëmija ngrihej në gjezë dhe shkon të një qytet tjetër për të bërë një shkollë, dhe nëna insistonte që jo, thoshte, unë dua të rikthu se kam blerë shtëpinë dhe nuk dua të largohem nga ky vend. Babai insistonte që djali mos lodhe, thoshte, ne do shkojmë, ta ndrojmë shtëpinë dhe do shkojmë në atë qytet. Fëmia, si duket, e ka mbajtur mend gjithë përpjekjet që i ka bërë babai dhe u pyet në gjykat dhe fëmia i dha babait. Kam raste plot. Një djalin babait se pyet gjykata, kalon moshën 10 vjeç, e pyet dhe i thot ku ke më mirë të rish, ke nëna, ke babai, më thonë për divorcet dhe përsa i përket problemin kujdestaris, gjukata shumë e kujdeshme. Pastaj është problemi i përpjestimit të pasuris, pra po flasë për banesën, gjithmonë, nuk pasurit e tjera është më e thjesht për të zgjidhur financiare e tjera se bëhet për llogaritja. Duke qenë se ka pasur boshllëqe historia ligjore, nuk kemi pasur bashkëpronësi burrë dhe grua dhe sigurisht. Jo, kanë ekzistuar ato, Patrik. Dakor, po nuk është se ishte domosdoshmë. Gratë në përgjithësi nuk është se e kanë shfrytzuar të drejtë shumë gjatë viteve më para. Si zgjidhet problemi banesës? Nëse është pasuri e fituar gjatë martesës, detyrimisht thashë edhe një para 2002-shit, pasuria e vonë gjatë martesës i drejtohet gjykatës dhe pjestohet në dy pjesë, në bashorti dhe bashortja. Ndërsa në bas 2002-shit, mund t'jetë vënë në mënyrë të përbashkët, por ama duhet të dinë burimin e të ardhura. Për shembull, nëse unë, për shembull, gjatë kohës, në bas 2002-shit, kam blerë një shtëpi, po unë e provoj për para gjykatës, që këto të ardhura, unë i kam përfituar, supozojmë, nga prindrit e mi, bashortja nuk mund të gëzoj pasurin që unë e kam të trashëguar nga... Më thonë, duhet të dhjetë ka disa burimi të verifikime të rëndësishme të cilat janë përcaktuese në këtë rast. Por, kemi disa vendime avokate që, për shembull, ju ndahet, pra, si që thamë, në dysh. Oke, u provua, u verifikua që banesa është e përbashkët dhe gjykata vendosë që t'ja ndajë. Si zidhet se kjo është një konflikt, pa i bjetë që në një banes jetojnë të dy, ku nuk zidhet flasë me mirë kuptim, se ndodhë që, okej, ne kemi për gjysëm, po jeto ti, ose mblej gjysëmën time, ose po e shesim dhe marim leket dhe blemi shpit tjetër si cilë kunde. Pra ndaj ju thashe dhe umurë para që kur arrin njëri u dhejnë divorcë, mënyra më mirë është mirë kuptimi. Gjukata, kur e kam banesën e përbashkët,
vjen eksperti dhe vën një çmim të asaj banese që i ke pasur. Më thonë, supozojmë 5 milion të reja bën kushton banesa që keni jetuar bashkë. Tani gjykata të afron alternativa, alternativat me vendim gjykatet të jepen, por zgjidhjen do të bëjnë të dy palët. Unë nuk mund të jetoj me bashortin tim njëri në një dhomë, tjetëri në një dhomë. Sa raste kemi gjen, kështu, avokat? Sa dush kemi raste, por... Që shkanë përfunduar dhe dramatikisht, ha? Ke dhe gra që për shkak se thotë unë do iki nga shpia, burri do martohet, do fusi një gru tjetër, nuk e lëshoj shpin. Ke dhe burra i pasaj nga i nati, thot, po ta lëshoj unë do fusi... Nga të tjetër, unë do fej grua tjetër. Do fej grua tjetër, ose më thonë, shkën edhe gjërat prej nati. Nuk e shojmë në se ku merë fund dhe nuk du të mendosh për te, du të mendosh për ato që farë do të vi. Po njëri ju e hecëm me shpresa, sa thot ndoshta që unë nëse rrinë në të njëjtë në banes me burrin, ndoshta i prishet mëndja për të më marë prap, ose e kundër ta. Një po pasoja t'i vojnë fëmijën në këtë rastës. Kjo pra është rëndësishme, mirëkuptimi në një divorcë, në bas divorcit, është goxha i rëndësishëm, duke qenë se janë fëmijët në mes, se gjithë se kush do shofi jetën e vetë, nuk ka problem, po duke qenë se i lidhin fëmijët, interesi është shumë i lartë, edhe duhet kënë mirë kuptim, se sa do t'japi vendime gjukata, nëse ne nuk jemi të predispozuar, ose për t'u mirë kuptu ma të vendim gjukata, për t'u marrë vesh me bashorti, neve ndajme me burin e bëmi armik, kemi një armik për badë, si ta gjejmë formën dhe mënyrën për ta luftuar, si ta eliminojmë. Si ta eliminojmë dhe kërko urdhën mbrojtje, hajde futim purg, denoncoje për dhunë, denoncoje, pa, filloj një mje një... Kupton, sepse sa do që tjetë si burri dhe gruja akmarse midis njëri tjetrit, bëhet fjalë që nese pas nesër, do rritet fëmija dhe fëmijët ka një thash, mbajnë mënd, dhe kush, i kujtë është kjo fëmijë i filanit. O, bobo, nëna ime, se dhe fëmijëve nuk i vjen mirë, kur i degenerojnë si njëra palet tjetra në përgjukata, në për... Kjo është një kosto shumë e madhe për fëmijë. Duhet të rujtë dignitetin e familjes, thaj mund. Për të këthyre edhe jetë të arsyja që ne bëmë këtë bisedë sot, tek rastet si që kishte zonja, që jepet në përdorim, si pa e shikohet, në shpjego pak se pa ne ndodhin pas taj gjithë të histori, kur mere një vendim gjukate që për shkak të fëmijëve minoren, në rastin konkret, jepet në përdorim, sa ko, si, cilat jenë procedurat, si janë, po pra, bazuar në kodin e familjes, apo? Po, i ketë përcaktuar në kodin e familjes, jo shumë gjatë, deri sa të gjendet mundësia, në mirë kuptim, thash edhe njerë, që gruja gjej një banesë tjetër, nëse është e sigur që nuk i takon në... Nuk është pronë e saj. Nëse gjukata ka bindjen që nuk është pronë e bashortës, letjet jo avokat, për letjet qëfar të det, gjukat, unë mendoj që gjukatat në rastin konkret, nuk besu se ka bëjnë. Se ne kemi idejnë që shpia i takon ati që ka fëmijet, pra që merë fëmijet me përshkak të... Ka qenë dikur, Patrik, që nuk... Da një ka ndryshuar, pra, në këtë se të duat i sarojmë njërezit në këtë pjesë. Po ka ndryshuar ojë pjesë, se po t'ishte se unë e kam pronën time, do thushti nëse njërezit do t'a kishin qartë që unë duhet dal nga shpia, asë një nuk shonë të një gjukatë, po njësë një gjukatë për të ndarë burin ose gruan, dhe e shofin që nuk kanë, nuk zojnë asë gjë nga pasuria tjetërit, dhe të rishën pastaj. Tani, gjukata ja lënë me një kohë të përcaktuar, po ju shumë gjatë në duke se ka deri në 2 vjetë, nëse gruja, supozojmë është edhe e smurë, i cakton gjukata dhe një loj tip pensioni, për shkak të gjendjes shëndetësore, dhe mbarona ja fatë, detyrimisht i gjatë se kohë do përpiqesh për të gjetur një banes tjetër. Ne themi, priti tani se janë fëmijët. Fëmijët nuk zojnë asë një gjë nga pasuria e njërit nga pritë, nësë nuk i lëgjë. Zojnë një drejtë në bipronën fëmijët? Jo, nuk zojnë asë një të drejtë në bipronën, sepse nëse është pronë e përbashkët e këzojnë të dy prindrit, nëse është pronë e babajt, e këzojnë babajt dhe sa tjetë gjallë, babajt... A thaj e vendosë a i se qarë du të më të bëjë, ja e pa përse e fëmive... Më të afali diku që se njef, ose ja e fëmive, ose në është dëshira ati kërë një kalë. Edhe i mbanë lekët vetë. Këshu që, në më thënë, njerëzit duhet njerë, për para se të marë një hapë, duhet të mendohë 100 herë, jo se të durojnë, nuk jam unë të durojnë dhune, të durojnë. Një me, dakord, ne po flasim për gjëra normale, nuk po flasim për ekstrem. Njerëzit duhet mundohën që të mbajnë familjen shumë fort,
për hatër të fëmijëve, sepse gjithmonë të persekutuar në rastin konkret janë fëmijët. Fëmijët me prindër të divorcuar janë prej e gjithçkaje. Do thonë e drogës, e fëmijëve që marrin një rrugë jo të mirë, raste të rralla kanë qenë që, do thonë fëmijët pavarësisht fatkeqësisë si kanë pas dy prindërit, do thonë kanë shkëlqyer. Nuk është për të çuditur. Është apel, familja duhet të mbajë. Familja duhet të jetë sa më e shëndosh, mos jetë kosto për fëmijët, sepse kjo është shumë e rëndësishme. Se nuk më na e ka borxh fëmia nëse dy prindër ndahen dhe përfundon fëmia në rrugë. Ja si në rastin konkret që e pam, se ne nuk e dimë, ne shohim në një video e Rafi i shoh një veprim skandaloz ishte i bashortit. Tani edhe kjo është problemi i divorceve të dhunshme që e kemi gati si kulturë, tash bërë si kulturë kjo. Patrik, nuk e di. E shojmë armik si shtatë. Nuk e di se si mundet, se ndosha neve nuk mundi konceptojmë do të se si e zidh njëri ju jetën për ta bërë, po në atë gjëndi, në atë mjerim që e ton të ajo, tre fmi, po zhjunaf, Patrik, se fmijët kanë shumë kërkesa. Dhe imagino, e ishte një dhurat për të admiruar, se do në të punon të, se ka gra, sa të duar që në atë gjëndi nuk duan të punojnë dhe okej, presin me shpresën që ndihmoj dikush. Nuk e di. Pa jo do të punonte dhe hungry dru. Në këtë sens se kam. Domethënë sjellja aty burri ka qenë skandaloze. Nuk e di. Se si mundet një njeri në atë gjendje të trafi nënën e tre fëmijëve, nuk e di. Nuk mundem ta konceptoj dot. Është vërtet e dhimbshme. Pra, kjo është vërtet ajo që duhet na shërbejë si apel që e thatë edhe ju avokati që ta mbajmë familjen edhe ku nuk funksionon, sigurisht duhet ndarë në bazë të respekti e në bazë të interesit të fëmijëve, e jo vetëm thjesht të egos apo inatit të njërit apo tjetrit. Në rastin konkret, Patrik, burrat ndoshta më ka rastisë faktikisht që burrat kanë filluar të bënë edhe shumë të ndjeshëm kur mendojnë se gruaja është fajtore. Sigurisht. Unë i bëj apel, më thonë të gjenë të gjitha format që familja tjetë e bashkuar, të mos ndahen, sepse ka pasoja goxha të rënda si për vetë personin që niset bëjt e veprim, por pasojat janë gjithmonë për fëmijët. Dhe duhet sidomos nënat, duhet të mendohen 100 herë mirë kur të bëjnë një hap. E më flasim për rase normale, në rase normale, nuk po them. Duhet nënat, duhet të jenë shumë kujdesme, sepse fëmijët janë gjëja më e shenjtë në këtë botë. Dhe nuk na kanë asnjë borxh që të vuajnë, unë po lexonja dje në internet në duket, historinë e një vajze që isha nga Afrika, dhe thoshte unë në ko lufte, një fmi i vogël, logaritës e qanë ndjenje mund ketë, dhe qëfar pasoj është mund t'i shaktoj dhe një divorcë. Ajo isha nga Afrika, ishe një, pse thoshte unë jam, në thonë jam e zezë, dhe nuk jam njësoj, nuk më afrojnë fëmijët e bardhë. Logaritës e sa mund vritet shpirtërisht një fëmi, kur shef dy prinder të divorcum, dy prinder që shkojnë për gjukata, që jam bërë armiq, nuk mundem ta konceptoj dotë. Avokate, shumë falenderit mbi gjitha për shqerimet dhe apelin, shumë rëndësishme në fakt, familja për shqiptaret dhe vazhdon në mbetet, besoj e shenjt, po për fatë keq kemi shumë raste divorcish në cilat porritën gjithë një më shumë, dhe aq më keq divorcet dhunshme të cilat përfundojnë në situatë atyre. Po në një ko që bashortin e zjedh vetë, pa tjetër pra, nuk ne ka thonë njëri me zorë. Njëri me zorë, kam hika të ko. Shumë falenderit. Edhe unë ju falenderoj shumë për emisionin ka i shkanë shumë që i bërni. Êshtë vërsim kër ju kemi këtu në studio. Falenderit. Falenderit. Miq, pas pak do t'jemi në pjesën e tretë të fundit e emisionit. Mos u largoni.